Dyert e shkollave në vend do të hapen të hënën, por vetëm për klasat parafillore e deri te 6-ta, si dhe për klasat e 10-ta. Dhe këtë herë, sipas Ministrisë së Arsimit, gjithçka është gati, por prindrit dhe disa drejtorë të shkollave kanë shqetësimet e tyre. Sa i përket anës teknike, këtu qalojmë jo vetëm këtë vit, po qalojmë thuaja me dekadat e tëra, sepse historia e shkollës Gjon Serreqi tani më është e ditur botërisht që është një objekt shumë i stërvjetruar. Sikur çdo shkollë tjetër, çdo komunë tjetër, dhe ne jemi përpjekur që ti përgatisim gjitha masat kundër pandemisë. Inshallah arrin më shumë për më mësu, se kështu jo. Po ka gjysë orë mësimi nuk ja vlen. Fëmijët si po e presin? Fëmijët më nxjesh po presin në shkollë. Jemi në njërën nga klasat e shkollës Dardania këtu në Prishtinë, njëra ndër shkollat më të mëdha është kjo shkollë. Kemi bërë përsëri në dezinfektimin e shkollës komplet, edhe tash dezinfektimi është në rregull, ne presim tash vetëm të shajë të gjëra elementare me vogote për jashtë, edhe çdo gjë është në rregull. Jo çi për çim, por kemi mos rezervë nëse harron doni nxënës, doni mask ose doni mësim, doni se kemi ato rezerva që mundemi shërbyje nxënësave dhe mësimbëdhësve. Shkolla Gjon Serreqi në Ferizaj këtë ditë po përballet me një problem i cili mund ta rrezikojë fillimin e mësimit më 14 shtator. Vendimi është më shumë vonë, do të thonë sot një javë është më vendim që të ndrojmë objektet, kështu që na ka zënë edhe një kohë kur duhet të jemi të përgatitur që mësimin ta zhvillojmë në rrethonat pandemisë COVID-19, ne të bëjmë bartjen e të gjitha mjeteve që i kemi në shkollë. Faktikisht po i bëjmë përgatitjet për fillimin e vitit shkollor më 14 shtator dhe do të shohim se si do të funksionojë. Numri i nxënësve që arrin në 2400 të zhvillojnë mësimet në një ambient të pastër, të ndritshëm, me ngrohje të mjaftueshme dhe me të gjitha elementet përcjellësie për arritjen e një mësimi sa më cilësor. Në gjimnazin Gjon Buzuku në Prizren, mësimi do zhvillohet sipas skenarit B. Jeronin Susuri, që është ushtrues detyre në këtë gjimnaz, thotë se sfidë kryesore do ta kenë numrin e madh të nxënësve dhe mësimdhënësit me mbi kërkesë të normës së punës. Me kërkesë të drejtorisë komunale të arsimit, ne kemi filluar testimin e disa mësimdhënësve, fillimisht 5 mësimdhënës, dhe po shpresojmë që kjo rrugë duhet të vazhdojë për shkak se stafi është me numër shumë të madh dhe kemi një kategori të mësimdhënësve me moshë të shtyrë prej moshës 60 deri 64-65 vite, ofër pensionet. Shkëputja për më shumë se 6 muaj ka bërë që nxënësit të përmallohen për njëri tjetrin, por edhe mësueset për nxënësit e tyre. Kemi ndjerë mall ne mësimdhënësit, po edhe fëmijët gjithashtu, sepse dhe ata në mes veti. E nga të gjithë, mbase më së vështiri do ta kenë ata të cilët për herë të parë ulen në bankat shkollore. Sfidat janë të shumta në këtë vit shkollor, duke marru parasysh numrin e madh të nxënësve, duke filluar nga 42 deri në 44 nxënës. Gjithashtu një sfidë tjetër është edhe bartja maskave dhe distancave. Bashkëpunimi i mirëfillt, mësimdhënës prindër është më i nevojshëm se kur në këto rrethana që do të fillojë mësimi. Kemi vazhdimisht në kontakt. Mendoj që edhe fëmijët do të vetëdijsohen edhe ata ndoshta vinë nga shtëpia me atë mendimin që është një gjendje tjetër, jo gjendje normale si që ka qenë përpara, dhe besoj që do të mbajnë distancën. Pavarësisht sfidave dhe shqetësimeve, të gjithë një zëri thonë se fëmijët duhet të kthehen në bankat shkollore.